Porti Durrësit dhe më i madhi në vend me rëndësi ekonomike, por jo vetëm, ka tashmë drejtorin e tij të ri. Kreshnik Bajraktari është emëruar drejtori i ri Portit të Durrësit pas ditën e së martës. Bajraktari zëvendëson ish drejtorin Piro Vengu, i cili gjatë të martës mori zyrtarisht detyrën si ministër i ri mbrojtjes pas ndryshimeve në qeveri të bëra nga kryeministri Edi Rama, që u bën publike në Kongresin e Partisë Socialiste gjatë fundjavës. Bajraktari, drejtori i ri Portit, më herët ka mbajtur detyrën e këshilltarit pranë Ministrisë së Energjetikës dhe Infrastrukturës. Ai mësohet se ka përfunduar studimet e larta në Universitetin Poliklinik të Tiranës. Emërimi i Bajraktarit u bë ditën kur u hap gara ndërkombëtare për ndërtimin e portit të ri në Porto Romano, një port ky i kundërshtuar nga opozita.